E të ndëruar shikues me mua në studio është bashkuar doktor Pëllumb Pipero. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. E ndoqëm pa kryeministrin Rama pikërisht sa i përket situatës së COVID-19, doktor, dhe duket se në fakt referuar shifrave të fundit, ka një gjendje alarmante në vend? Natyrisht është një situatë të cilën nuk e prisnim, nuk duhet të ndodhte realisht, por besoj që në qoftë se lehtësimi gradual i masave, si thuash, u mirë kuptua, hapja për mua është keq kuptuar ose është keq përdorur në aspektin që u mendua se virusi iku. Jo, virusi vazhdon të qarkullojë tek ne, pavarësisht se kemi thënë disa herë me ritëm më të ulët, me agresivitet ndoshta më të ulur për mua, më të ulur natyrisht, por qarkullon midis nesh. Dhe kjo do të thotë se sa kohë virusi qarkullon, duhet dëmos që ne të kemi kujdes edhe pse jemi të hapur. Pse jemi të hapur do të thotë që 2-3 element bazik për të mbajtur virusin larg, por dhe nëse ekspozohemi, të ekspozohemi fare shkurt ose fare pak për të mos u smurur, janë distanca fizike, kujdesi për duart dhe maska në mjediset publike. Kaq mjafton për të mos u kthyer mbrapsht, kaq mjafton për të mos bërë atë që përgjithsisht ne e themi, e kam thënë dhe unë 2-3 herë, të mos e bëjmë si lopa që e mbushim vetën dhe pastaj fusim shqirt në fund fare. Kjo ishte edhe thënia e kryeministrit. Dëgjova që kjo ishte edhe mesazhi i kryeministrit. Pra unë mendoj nëse kryeministri ka përgjegjësinë ta administrojë këtë vend sepse ka marrë votën e qytetarëve për të qeverisur, unë si specialist jam I detyruar, kam gjithë ditën sot që bëj apel, madje kam edhe mesazhe tek këtu që më thon na mërzitë boldole, pra kam gjithë ditën që bëj apel. Ju lutem, dëgjoni edhe mendimin e specialistëve, dëgjoni edhe apelin tim. Kujdes, kaq mjafton për ta mbajtur virusin larg, kaq mjafton për të mos u kthyer mbrapsht. Dhe kujdes do të thotë, distancë fizike, maskë midis publike, kujdesi për duart. Pra, këto janë tre element bazë për ta mbajtur virusin larg. Dhe në fakt ka një lloj eskalimi të situatës për shkak të mos përgjegjësisë së cilit individ. Natyrisht, nga momenti që vendi hapet, masat do të rritën të gjitha masat shtënguese, pra nuk kemi masat shtënguese më, përgjegjësia ngrihet individuale dhe vetëm individuale. Kjo nuk do të thotë që pse përgjegjësia është individuale, ne vetë jemi, do thosha, në përgjegjësi të pa përgjegjshëm ose të pa kujdesshëm ose të pa vëmendshëm ose me vigjilencë të ulur. Pra, kjo është arsyeja pse ne specialistët po dalim thjesht gjithë ditën nëpër media për t'u thënë qytetarëve që virusi vazhdon të qarkullojë, ne duhet të vazhdojmë të bëjmë kujdes. Numrat e shtuar kanë disa faktorë, por unë besoj që faktori kryesor në opinionin tim së paku është mungesa e kujdesit nga ana jonë. Po. Qoftë si mjek, qoftë si qytetar. Po, dhe ndalemi pikërisht këtu. Duket se në gjithë këtë situatë humbjes së vigjilencës, kjo ka ndodhur edhe tek personeli shëndetësor. Të paktën në javën e fundit vjen të re një numër i shtuar nga personeli në QSUT apo në vendet e tjera në sektor të tjerë të shëndetësisë. Pse kanë humbur vigjilencën mjekët? Pse nuk kanë zbatuar pikërisht këtë protokoll të masave të ruajtjes së tyre? Kjo është si çdo qytetar tjetër. Kjo është situatë që po analizohet dhe natyrisht do dalin konkluzionet respektive. Besoj fort që diku ka çaluar ose nuk është respektuar protokolli për të parandaluar transmetimin e COVID-19 midis institucioneve shëndetësore, midis bluzave të bardha. Natyrisht, pse jemi më të ekspozuar nuk na justifikon që në fund të epidemisë apo në përmbyllje të saj neve të bëhemi një vatër sado e vogël qoftë ajo. Ndaj them që ka çaluar dhe është në radhë parë edhe këtu, edhe midis nesh në radhë parë është përgjegjësia jonë, është përgjegjësi do thosha e mjekut, e infermierit që duhet të respektoj absolutisht të gjithë protokollin parandalues. Dhe nëse nuk I ka masat respektive për të parandaluar, të mos hyjë, të mos bëhet pjesë e të përditshmes, sepse kam dëgjuar që thonë, s'kam këtë, s'kam atë, natyrisht mund të ndodhi, nuk kam informacion, unë këtu jam, neve punojmë për ditë dhe gjithë ditën me të smur me COVID-19 e infektivi, nuk në kam munguar, të them të vërtetën, as maska, as veshja. Por, shikoj shkujdesja dhe mes kolegëve të mi, e ka maskën në gjep, hyrë në spital, ose hyrë në pavion, ose hyrë në shërbim dhe nuk e përdorë. Duhet përdorë.
Pra, humbja e vigjilencës, doktor, pra, nga gjithanët. Është humbja, është kujdesi, është humbja e vigjilencës. Po, pra, pse ndodh kjo edhe tek stafi mjekësor? Ska një pikëpyetje shumë të madhe. Ndaj po them që kjo është situati po analizohet. Ndoshta është lodhje, ndoshta është mungesë vëmendje, ndoshta është nënvlefsim, ndoshta mendojmë që iku virusi, jo, nuk ka ikur. Nuk ka ikur, e kemi, qarkullon, vazhdo të qarkullon midis nesh. Ndaj po them që unë e quaj këtë absolutisht në radhë të parë përgjegjësit tonë. E ndërsa, themi vazhdimisht që e kemi ende këtë virus midis nesh, por a ka të njëjtën agresivitet, a ka të njëjtën, po themi, mundësi infektimi dhe vuajtje së simptomave si në nisjet të ti? Fakti që numri rasteve në spitalin tonë të shtruar është shtuar, ka midis tyre edhe mosha relativisht e reja, ka dhe të moshuar, ka dhe të sëmur kronik që janë transferuar nga shërbimet e tjera, dëshmon që ajo që kanë konstatuar kolegët tanë, virolog, apo mikrobiolog në vendet tjera, të cilët shprehimisht, për me studimeve, kanë konfirmuar se virulenca e virusit karën, si kundër kemi thënë neve që transmetuar shmëria e virusit të shtullur, ashtu si kundër para disa ditësh thamë që klinikisht virulenca karën, dhe unë vazhdoj të them që virulenca vërtet karën, por në qofë se zgjatet koha ekspozimit, nuk hynë në punë më virulenca, hynë në punë koha ekspozimit, sasia e virusit që marim. Pra, nisu nga fakti që numri rasteve të shtruar në spital, dhe midis atyre numri i rasteve me paraqitje të rëndë të sëmundjes është shtuar gjithashtu, dëshmon që nuk duhet as të gëzohemi, as të gënjehemi nga konstatimi që kemi bërë qoftë për transmetueshmërinë, qoftë për virulencën. Ndaj duhet ende shumë kujdes. Pra, sinqerisht, nga fillimi në fund, 10 herë po të dalë në ditë në televizionë, apo 10 herë po dalë, do të them të njëjtën gjë. E di që të bëhem i mërzitshëm, por jam i sigurt që shumicës e qytetarë do t'i nguritet në kokë që kujdesi është i nevojshëm. Po, doktor, në fakt pati disa teza apo mendime se temperatura e lartë mund të ndikonte ndoshta në uljen e forcës së këti virusi. Duket në fakt që kjo ka qenë hipotetike nëse marim parasysh në rastet të vendin tonë? Nuk është hipotetike, kjo është i virus respiratorë që transmitohet me rrugët respiratore, logika epidemiologike dhe klinike paka shumë është e njëjtë si me viruset e tjerë respiratorë, ka studimet të cilët janë të dokumentuar, të evidentuar që ngritja e temperaturave e ullë transmetueshmërinë, jo agresivitetin, ullë transmetueshmërinë. Pra, në qofse deri dje një person infekton të elethemi 2.5-3 persona, ta shti infekton 1-1.5 persona, pra infekton më pak. Por, nëse koha ekspozimit është me gjatë, kjo numër dhe mi madhë dhe gravitetis mundet e shmiren. Ka studime tashmë, sidomos në Itali që dëshmojnë se edhe virulenca karen, por nuk do të harojmë. Virusi vazhdon të qarkulloj, virusi vazhdon të naprep dhe një pjesë tonën edhe të sëmurë. Ma dje edhe rëndë, ma dje të shëqohet dhe me humbje jetë në qoftë se nuk kemi atë kujdes, do thosha, optimal, por minimal në lodhje, apo në angari, sepse është e domosdoshme për të qenë të mbrojtur. Ndërko, përveç rasteve cilat kanë patur një loj gjurmëshmërie dhe një loj historie nga ana epidemiologike, e trajtuar edhe nga stafi mjekësor, a kemi rastet të reja? Pra që nuk kanë patur kontakt dhe lidhje me njëra tjetërën. Natyrisht që ka edhe rastet të reja, tek të cilët ne nuk e shpjegojmë dot, apo epidemiologët nuk e shpjegojmë dot, sepse aji nuk thot, as ka që në pun, as kam takuar njërës të smur, as të pasmur, dhe e kemi thënë që në fillim të kësa epidemie, neve shofim vetëm majën aizbergu është poshtë ujtë, dhe majën aizbergu dhe thot personat që kanë klinik, ose që kanë kontakte me rastet me klinik. Pra, këta e në personat që të cilët neve dyshojmë. Por, neve nuk do të harrojmë që midis nesh ka shumë persona që janë të infektuar, por janë asimptomatik. Dhe pikërisht, këto raste ne nuk mund të identifikojmë dot. Dhe pikërisht, këta janë gjithashtu një burim i mundshëm i infektimit të personave të tjerë të kontaktit, të cilët përshkak të imunitetit, përshkak të moshës, përshkak të sëmundjeve kronike, mund dhe e manifestojnë sëmundjen. Dakor, por OBSH-ja në një nga deklaratat e saj u shpreh se personat e infektuar, pra asimptomatik, nuk kanë fuqin për të infektuar të tjerë persona. Këtë deklarat OBSH-ja e mohoi një ditë më pas,
Pra, duke thënë që na kanë keq kuptuar, nuk ka qenë ky qëllimi. Nuk e kam lexuar në ligjërat të drejtë, por të paktën e kam të referuar. Sepse praktikisht po? Në sëmundjet infektive pjesa që nuk duket është e pjesa më rrezikshme shpesh, sepse një person që të shfaqi sëmundjen duhet kaloj një periudhë inkubacioni relativisht të gjatë. Dhe pikërisht gjatë kësaj periudhe inkubacioni personi ka aktivitet të virusit në organizëm, emeton virus e jashtë gjatë bisedës, gjatë kollitjes, gjatë festimit dhe bëhet infektues për të tjerët natyrisht. Por në raport me atë që manifeston sëmundjen, ky është më pak infektues. Por po ta marrim dy raste, një sëmurë të cilin e shtrojmë në spital apo izolojmë me një person që nuk ka shenja klinike dhe vazhdon të kontaktojë njerëz, numri i personave të kontaktit me personin asimptomatik është më i madh. Ndaj them që jo vetëm që është një burim i mundshëm infeksioni, por natyrisht në opinionin tim është edhe pse OBSH-ja ju referua disa studimeve si shtanta epidemiologjike, ndërkohë që të tjerët me të njëjtat studime, me të njëjtat indikatorë, me të njëjtat standarde, thonë që po. Dhe unë po them që po, ashtu si kundër për shumë virus të tjera respiratorë, si kundër për shumë sëmundje të tjera infektive me natyrë virusale apo bakteriale, personat asimptomatik janë një, do thosha, burim i mundshëm dhe real i transmetimit të virusit. Doktor, një nga grup moshat tejet delikate, e cila është mbajtur në fakt e izoluar janë edhe grup mosha e fëmijëve, për shkak se ata mund të ishin dhe transmetuesit më të mirë apo bartësit e këtij virusi, dhe për të mos krijuar kontakt edhe me moshën e tretë, me gjyshërit apo prindrit apo ata persona të cilët kishin sëmundje kronike. Në këtë situatë ku ne kemi dal nga izolimi, pavarësisht se jemi ende në kushtet e fatkeqësisë natyrore deri në 23 qershor, a duhet të luajnë fëmijët me njëri tjetrin poshtë ambienteve të lagjeve ku banojnë, ku jetojnë? Konkretisht, djali im ka dëshirë të luajë me shokët e tij, mundet? Ka studime, por dhe statistika që fëmijët 1-10 vjeç, 0-10 vjeç, jo janë më pak të prekshëm, po janë më pak të rrezikuar nga virusi. Arsyet janë të shumta. Natyrisht, neve nuk kemi një studim definitiv, thotë që fëmijët 0-10 vjeç nuk preken shumë ose nuk rrezikojnë për këtë arsye apo për atë tjetër arsye. U hodh një hipotezë që kjo vjen për shkak se fëmijët në këtë është mosha më aktive gjatë cilët vaksinohen, pra marrin gjitha vaksinat e tjera në mënyrë vazhdueshme, po. Dhe e kanë sistemin imun alert apo të zgjuar, do thosha shumë aktiv dhe bëjnë përgjigje adekuate. U akuzuan fillimisht që mund t'ja transmetonin sëmundjen gjyshërve apo prindërve të tyre. Edhe kjo teori apo hipotezë ra. Dhe në qoftë se e marrim në aspektin epidemiologjik, është e thjeshtë ta kuptojmë që një fëmijë 70-80 cm apo kudo në gjysmë metër apo 1 metër, i cili nuk bisedon dot gjatë me juve, i cili nëse kemi në të njëjtin nivel. Nëse kollit apo të shtin ato spërkat vem poshtë direkt të merat, nuk ka mundësi të rri me orë të tëra në bashkë bisedim me juve, nuk ja transmeton të rritur. Po kaq e vërtet është kjo edhe për fëmijët me njëri tjetrin. Ndaj po ju them që pra nuk arrin ta përçojnë ta transmetojnë me njëri tjetrin. Fëmijët mund të luajnë me njëri tjetrin sepse janë shumë herë më pak të rrezikuar nga ky virus. Jo se nuk janë më pak të prekshëm, mund të preken, po janë shumë herë më pak të rrezikuar. Studimet kanë dëshmuar tashmë dhe evidencat tashmë e konfirmojnë që ata janë më pak të rrezikuar. Ndaj, kur më kanë pyetur çfarë po bëhet kështu, po hapet çerdhe, po hapet kopshti, ndoshta shkolla fillore nuk e di. Ka pasur dyshime theksuara dhe ju kanë thënë shumë nënave, mos keni frikë. Çojeni fëmijët pa asnjë meraku, vetëm me kushtin e vetëm që në çerdhe apo në kopshte të respektojnë protokollet e higjienës, do thosha, personale. Pra të ketë ujë, të ketë detergjent, të ketë sapun, dhe edukatore të mos përtojnë, të asistojnë fëmijët për të qenë, do thosha, të kujdesëm. Natyrisht, protokollet duhen respektuar. Po, doktor, ndalemi pak të kë numri i shtuar i personave të infektuar dhe që marrin trajtimin në për spitale. Si janë të kategorizuar? Pra si është gjëndja e tyre? Po, naturisht, kemi pacientë të cilët
janë rikuperim e sipër dhe këta janë shumica në spital që po shërohen gradualisht. Kemi pacientë të rinj të cilët janë mesatarisht të rënda për rënd, kemi dhe persona në terapi intensive, kemi dhe persona të intubuar. Në, sepse kjo është dinamike shifra, po janë 6 në mos gaboj, ose 8 persona në terapi intensive, për cilve një ose 2, po një është intubuar në djenin time. Nuk kam të dhëna të përditësuara, por ditë u them që 6 pacient janë në terapi intensive, dhe terapi intensive do thot jo vetëm i intubuar, po dhe natyri që ne veqojmë për para se të vem të kë ajtubit cilin nuk do të dëshëronim për asi pacient. Dhe qëfar dhe moshe kanë përgjithsisht personat cilët kemi, janë të shtruar? Kemi, po të kene dëgjuar, para disa ditës që ishim në një komunikim me një kolegun tonë nga Spanja, dhe më thotë që mosha mesatare e të prekurve nga COVID-19 në Spanjë ishte diku ke 50 plus minus vjeç. Nuk kam statistikë për para, por ditë u them që edhe këtu ke neve ka rënë mosha, pra kemi mjaft të rinj, 53-54 vjeç të shtruar në spital aktualisht. Çka na bën të ma djetë, thosha, kemi midis tyre dhe pa sëmundje të njohura kronike. Kështu që kjo na bën të mendojmë që edhe pse në shumë aspekte virusi është më pak virulent, më pak i transmetueshëm etj. I prek pa përjashtim dhe mund i prek i pa përjashtim edhe të moshuarit, edhe të smut kronik, por dhe më të rinjt. Ndaj, ju thash, kujdes. Doktor, në datën 18 maj, Kryeministri Rama u shpreh se do të ishte dalja e tij e fundit publike sa i përket pikërisht mesazheve për të qenë vigjilent në raport me infektimin me COVID-19. Megjithatë, dita e sotme ka përkuar me një tjetër dalje. Do thotë kjo që duhet jemi në alert për një val të dytë infektimi së pari dhe së dyti rrezikojmë që të kemi një mbyllje totale izolim sërish për shkak të numrave të lartë? Për para se të vija këtu, pash një intervist të kryeministrit anglesë, i cili rendiste 3 pika shumë të rëndësishme për situatën ku jemi dhe e para ishte alerti. Pra, alert do thot vëmëndje, të jemi të kujdeshëm, pra të jemi të vëmëndshëm. Edhe unë, në bas datës 18, ma dhe do thosha në bas fundit të majtë, mendova që nuk do dalë më, dhe mendova që nuk do kisha më arsye për të dalë në televizor. Kolegët e mi gjithashtu, dhe asë një nga ne, i pari unë që kam thënë, e kam deklaruar disa herë që për mua fundi majt do jetë në rastet e fundit të konfirmuara, qershori kam thënë do ketë rastet sporadike, dhe fundi qershori unë mendoja që do jetë mbyllje e kësaj epidemie në vëndin tonë, por kam thënë gjithnjë që është e vështirë, askush nga ne nuk bëndot parashikime. Naturisht, kjo ishte apo është logika e infekcioneve respiratore, për gjithësisht këshu shkojnë. Ajo që kemi thënë vazhdimisht që ky është një virus të ka njohës, që është me shumë të panjohura, ka ende të panjohura, me sa duket funksionoi edhe në rastin tonë, por kryesisht në vendet ballkanike. Po të shikoni, neve, Maqedonia, Serbia sot gjithashtu, nuk e di si është Kosova, kemi raste të shtuara. Dhe është një situatë që duhet analizuar, por dhe po analizohet. Por, mendoj që është e domosdoshme të ridalim për t'u thënë qytetarëve këto fjalë që po ju them. Kujdes, dhe kujdesi konsiston në atë që 5 herë kam përsëritur dhe këto apo 6, distancë fizike, maskë në mjedise publike, higjene e duarve. Doktor, në fakt që në krye të herës, nisjes pandemisë në vendin tonë, ka patur debatet e jashtëzakonshme, pretendime nga ana edhe qofte dhe politike, por edhe qytetarët me njëri tjetër për shkak të testimeve. Më herët u krijua perceptimi dhe ideja se sa më pak testime bëheshin, aq më pak raste ndoshta do të bëheshin evidente. Si është raporti, të paktën në këtë moment? Personalisht, kam qenë mbështetës i ides se ne duhet bëjmë aq testime ose testime aq sa na duhen. Pra, kur them aq sa na duhen, e kam llafin, kemi një rast me klinik? Po. E testojmë. Ky rast me klinik ka pasur 5 raste kontakti, i testojmë. Këto 5 raste kontakti dolën 2 pozitiv, kam pasur 5 të tjera, ti testojmë. Pra, kjo ka qenë kaskada e gjurmimit të rasteve dhe testimit. Dhe besoj, është një nga më të mira, sepse ndihmon për të kufizuar zinxhirin epidemiologjik shumë shpejt. Naturisht, debati u bën shumë apo u bën pak
nuk do mbaroj asnjëherë. Ajo që dua t'ju them apo dua të përmend këtu është se pavarësisht disa luhatjeve të vogla, pak a shumë pozitiviteti i mostrave të marra ka qenë ndiku plus minus tek 10%. Pa, është një mesatare plus minus kudo. Çka do të thotë që me më shumë apo me më pak këtu do dalim tek 10%. E rëndësishme është të mos lëm asnjë rast me klinik pa i bërë analizën dhe e kam thënë që në fillim, e them dhe sot, do ta them edhe nesër përsëri, për mua nuk ka kuptim të bëjmë testime për statistikë. Për mua është e rëndësishme të bëjmë testim për diagnozë. Dhe ky test që përdoret sot kudo në botë është testi i artë për të vendosur diagnozën. Pra është test konfirmues i diagnozës dhe vlen shumë më tepër në të gjitha aspektet, sidomos në këtë fazë jemi për personat me klinik dhe ndoshta për kontaktet shumë të ngushta, jo më gjërë sa kaq. Pra, dua të them që në fund të fundit është e rëndësishme të diagnostikojmë personin e sëmurë. Për të parë pastaj se sa Shqipëria, Maqedonia, Kosova, Serbia e më gjërë sa kaq kanë qenë të ekspozuara dhe se sa është ajo që neve quajmë seropozitivitet apo antitrupa mbrojtës apo persona që kanë rënë në kontakt me virusin, pastaj ka studime dhe protokolle të tjera të cilat lidhen me ekzaminimet serologjike dhe unë besoj në kohën e dur ndoshta do bëhen, jo ndoshta po do bëhen edhe këtu. Në çfarë raporti jemi me analizat serologjike dhe cila në fakt ka nisur edhe në vendin tonë? Analizat serologjike vazhdojnë, natyrisht ekipin e emergjencës? Jo, ka dy aspekte. Aspekti parë është aspekti i ndjekjes imunologjike, i cili ka të bëj kryesisht me personat të cilët kanë qenë të sëmur, kanë qenë të shtuar në spital, apo kanë qenë pozitiv, kanë qenë me klinik dhe trajtuar në shtëpi, apo kanë qenë pozitiv dhe nuk ka pasur klinik dhe janë ndjekur në shtëpi. Pra, te këta është e rëndësishme të vazhdojë ndjekja serologjike për të parë si shkon niveli i antitrupave dhe ka protokoll. Këto kanë një kusht dhe kushti vetëm për këtë kategori është të jetë PCR-i apo tamponi pozitiv. Ka edhe një kategori tjetër tashti për personat me risk të lartë apo më të ekspozuarit që është konsideruar apo janë konsideruar personeli shëndetësor, më duket se trupat e policisë dhe një pjesë tjetër e personat të rëzikuar për shkak të detyrës. Ekipi e rizikut, po. Ekipi, dhe të këto vazhdojnë të meren ekzaminimet serologjike për të shikuar sa janë infektuar pasi ka qenë shumë të ekspozuar. Këto janë tashti që i përkasin kësaj faze që quhet fazë e epidemis, në vazhdim të epidemis. Pas epidemis, nëse epidemia mbyllet në një qershor, në më falit 30 qershor, apo në 30 korrit, rekomandohet që një muaj ose pak më shumë pas kësaj të bëhet një studim seroprevalence i cili ka protokoll tjetër, merë 1000 mostra, zgjidhe kujdun 100 doktor, 100 pacient, 100 qytetar të rastishëm, 100 gazetarë të emerat, dhe ju bëhet analiza serologjike. Këto janë protokolle pastaj të cilët na dëshmojnë me afërsi sa kemi qenë të ekspozuar dhe sa imunitet kemi. Dhe kjo pastaj shërben për të ndërtuar strategji për në fund viti, apo në fund vjesht, apo në fund vit, në fillim të dimrit, nëse do kemi një val të dytë të këti virusi. Pra, në shërben pikërisht ky studimi për të parandaluar, për të marrë masa, për të rritur kapacitetet, pra për të ditur si mund të apresim një val të dytë. Doktor, e para dyshimi e pikpyetja është nëse kjo val e dytë, nëse do tjetë, do jetë më fort, apo do tjetë më lehtë? Ka diskutime edhe për këto. E vështirë është dhe kjo të parashikosh, përgjithsisht janë të ndara mendime, do ketë, zdo ketë e mërat. Unë mendoj, personalisht kjo është mendimi im, që nëse, dhe po e në nënvizoj nëse, kjo virus nuk pëson mutacion, nuk pëson ndryshim genetik, ne nuk do të kemi një val të dytë. Ne mund të kemi një vazhdimësi të kësaj situate, ku më shumë e ku më pak, që mund të zgjasi një vit, një vit e gjysë, ndoshta 2 vjet, si ku në zgjati mersi për para 10-12 vjetësh, por nuk do kemi një val të dytë në rast se virusi nuk pëson ndryshime gjenetike. E kam thënë shumë herë dhe nuk dua të keq kuptohem për këtë që them. Por, kam thënë dhe gjithashtu, edhe nëse do kemi një val të dytë, natyrisht nuk mund të ketë këtë impakt që kishte këtë radhë. Në rast të parë, kjo pandemi në mësoj që ishte, është dhe do tjetë shumë rëndësishme
për ta mbajtur të kontrolluar distanca fizike, maska në mjedisit publike, dikush e ka dhe në rrugë, nuk e di për, dhe higjena e duarve. Kaq është shumë rëndësishme për ta mbajtur të kontrolluar dhe për të mos frenuar jetën. Por këto tre duhet të respektohen. Në një ndërmarrje duhet dhe mos të respektohet protokolli, jo të tapësh restorantin, restorant të futen 15 veta në tavolinë apo 200 veta kur kapaciteti është 50. Po, po, e qartë, pra duhet të jetë... Duhet protokollet të respektohen. Duhet vi e balancuar. Pra, duhet vi totalisht e balancuar. Po të respektohen tre, këto tre kushte, nuk ka ngrirje të jetës, e para. E dyta, një pjesë e konsiderueshme e popullsisë bjen kontakt dhe fiton imunitet. Së treti, rritem kapacitetet mjekësore. Së katërti, neve do kemi, pa diskutim, një skem më, do thosha, adekuat e mjekimi, një medikament më adekuat. Dhe së fundi, ajo që një nga punësit tuaj, sa po ma lezoj kur po hyja, nëse shpejt do të kemi një vaksin, dhe kjo është një lajmë i madhë. Dhe unë kam thonë dhe më për para rrëth një muaj sa, që është shumë rëndësishme, që është dokumentuar, evidentuar, që ky virus stimulon prodhimin e antitrupave, apo antikorpeve neutralizues për virusin në organizm, dhe, kam thënë, shprejmisht, edhe nëse nuk do të kemi një vaksin, ne do kemi një imunoglobulin, pra nuk do kemi më raste të rënda, nuk do kemi raste fatale, sepse do kemi më shumë mundësi për të mjekuar. Por, ajo që lexova para se ty e këtu nga punojësi juaj, më bën shumë optimist, sepse nga një kompani amerikane, vaksina ka hyrë në fazën e dytë të testim, se madje jo më në 100 apo 1000 persona, po në më shumë se 20-30.000 persona, dhe unë jam besim plot që brënda akti viti e kam thënë më parë, ne do kemi një vaksin, pra do t'jemi shumë herë më të qetë. Ndaj, e kam thënë dhe këmgun dhe kështu do ndodhë, edhe nëse do t'kemi një val të dytë, ajo do jetë dhe se do konsiderojt e tilë, unë nuk e konsiderojt atilë, për mua nuk do të ketë valdyt, mund të ketë këtë që thash një lojë vazhdimësie, meritëm vazhdimisht ullës, por neve së do qofë do kemi një vaksin. Dhe kërë është lajpë shumë i madhë. Doktor, në gjithë këtë situatë të pandemisë COVID-19, edhe për shkak të daljeve tuaja, interesit e qoftë edhe nga ana e medjave për të dëgjuar një zë profesionist adekuat sa i përket pikërisht të transmetuesh mërisë apo rrezikut që hasim nga ky virus, ka bërë që ty jap një lloj fame. Dhe kjo fame e juaja, ju jeni shprehur se ka patur në thonjza kusuret e saj. Dhe një nga këto kusure në thonjza ishte dhe marja e titullit qytetar nderi nga bashkia e Skraparit, nga bashkia e vendlindjes tuaj, e cila do shoqërohej me një drek, një ceremoni dreka. Dhe një titullit nuk është kusur, është nderi mas. Në thonjza, po. Kusuri ishte dreka. Atëherë, së pari, si e vlerësoni ju dhe një në këti titulli? Jeni parë si zot, në fakt, si përëndi edhe për shikuesit. E them me shumë sinceritet që fama i përket bluzave të bardha. Ja, o them shumë sinqerisht. Kolegve të mi në shërbjës... Po, ju jeni bërë zëri i gjithë kolegve të mi. Dola si zëri i tyre dhe më vjen mirë që... Po e kam bërë mirë, më vjen shumë mirë. Fakti që këshilli bashkiak i qytet i vendlinjes time i Skraparit dhe kryetari i bashkisë më akorduan titullin qytetari është një, do thosha, një nder jashtëzakonisht i madh, është një gëzim i veçantë për mua dhe për familjen time. Nuk e kësha menduar kur për thënë të vërtetën, dhe jam shumë inderuar që më kam vlerësuar. Unë kam bërë diçka krahas kolegëve të mi, dhe do të thosha që të gjithë kolegëve të mi i përket titullit qytetar nderi i këti vëndi, ja u themë sinqerisht. Por bashkia e Skraparit, të pak të si djalin e saj, më përzgjodhë dhe unë e kam përndesh shumë të madhë. Natyrisht, e kusurin, thojza, i drekës, vjen dhe në raport me traditën e Skraparit, që po të vesh Skraparit, askush nuk mund t'i ki pa drekuar me ta afmit e ti. Po, pëse ju e quajtë të kusur këtë moment? Po, e quajtë e kusur, sepse praktikisht unë e pash në portale. Unë, ju themë sinqerisht, nuk e dhja, e dhja i do kështë ceremoni, po nuk e dhja i do kështë drek. Se po ta dhja, do i kështë a themë kretarit të lutem jo. Gjithsesi, e ndjeva vetën dy fish të nderuar, por ju thash, i thash të gjithë qytetarëve, kur e pash, pavarësisht se portalet ishin shumë korrekte,
është akorduar dhe kjo gjë, por si të qoftë nën kuptimi në këtë situatë nuk është I mirë, nuk tingëllon mirë. Në radhë parë, në aspektin epidemiologjik. Pra të mbledhen 60 vjet tani me distë mbyllur, unë nuk do ta konsideroja në situatën që është normale. Madje edhe për ceremoninë do të marr masa që secili person të ruaj distancën, të vendosë maskën e tjerë, pra të jemi korrekt me protokollet për të zbatuar. Së dyti, mendoj që nuk është momenti ende nuk është momenti për të festuar. Natyrisht ceremoninë mezi e pres, sepse kam shumë dëshirë të jem midis qytetarëve të mi dhe ta marr titullin, por ju luta kryetarit bashkisë që me shumë mirësi dhe ta anullonte këtë drek, dhe nëse ka vendosur të ketë x lekë në dispozicion të kësaj dreke, le t'i japë familjeve në nevojë apo ta përdori për një kujdun. Është marrë parasysh kërkesa juaj nga kryetari bashkisë? Po, është marrë, edhe është anulluar sot, qërë mjesë është anulluar dreka, është njoftuar që dreka është anulluar. Kësisoj, ndoshta do kemi kënaqësinë që të na japin një gotë rakije aty gjatë mërdis apo diçka tjetër. Mirë, gjithsesi kusuri atëherë do të jetë gjithnjë. Edhe kusuri doli për mirë, por rakija skraparit. Por natyrisht, por kjo famë që pa kursim ma ka dhënë puna e kolegëve të mi në radhë parë dhe media në radhë të dytë, ma ka dhënë me shumë dashamirësi. Besoj që do të jetë shumë e vështirë për ta administruar, sepse duhet të jesh mësuar që ta administrosh. Nuk e di se sa do jemi Zoti ta administroj, inshallah dalin nderuar, por do doja që qytetarët e mi të Skaparit, vendlindjen time, të mos e zhgënjeja në raport me titullin që më kanë akorduar, dhe të punoj fort për ta merituar. Pa tjetër, ne ju urojmë shumë suksese dhe pas akordimit të titulli shpresojmë që të na mbrini sërish në studio, doktor. Ma keni marrë kalan nga brënda, kështu që do më keni sa e të më kërkoni. Doktor, falemderit shumë. Falemderit juve.